Nga ky shesh, që është sheshi i besimit, sheshi i fitoreve të mëdha, për t'u bërë bashkë me çdo shqiptar që tashmë e ka bërë zgjedhjen, ka zgjedhur të ecë përpara me krenari dhe vizion europian. Këto 30 ditë që kemi përpara nuk janë thjesht 30 ditë fushate, janë 30 ditë vendimtare për të vulosur një zgjedhje që ka nisur prej kohësh, që Shqipëria të bëhet anëtare e Bashkimit Europian, që puna të mos ndalet, që progresi të bëhet i pakthyeshëm. Tirana është shëmbëlltyra e këtij transformimi, falë vizionit dhe punës së Edi Ramës dhe Partisë Socialiste. Kudo, në çdo cep të Tiranës, ndihet ndryshimi, nga Astiri në Kombinat, nga Laprakë te Ali Demi, nga Brraka në Porcelan, nga Unaza në Kinostudio, nga Pazari i Ri në Selinë, nga Sauku në Petrelë, Pezë, Vaqarr, nga Shëngjergji në Zall Bathtar, Kashar, Zall Herr, Farkë. Tirana është motori i zhvillimit të një Shqipërie që punon dhe nuk ndalet. Nga piramida, që sot është simboli i teknologjisë dhe inovacionit për të rinjtë, tek zona e liqenit, një super park, nga shkollat e reja, kopshtet, çerdhet, nga lagjet e reja, rrugët dhe sheshet, Tirana e sotme është simboli i transformimit për të vijuar me punët e mira. Na duhet që të vijojmë të mbështesim Partinë Socialiste dhe Edi Ramën. 30 ditë për një zgjedhje, 30 ditë për numrin 5 për Edi Ramën, për Partinë Socialiste. Fitore!